Shonda e Tim Weiser o ricevamento del video solo per realizzare il propine per Vicente e Verde, le due versioni, partito e nato. Happy Par vendosi in primer, në piesën e si për me të syrit, në mënyrë që ngjyra të rezistojnë më shumë. Me paletën I Love Makeup, marë ngjyrën kafe dhe sfumoj piesën e syrit, në mënyrë që syrit të duket më të reqës. Më pas vazhdoj me ngjyrën rozë të letë, dhe pse duket se është e bardhë. Përdor burro kakao për të fiksuar ngjyrën ose xhizën që duam neve. Në këtë mënyrë syri do të ngjajë më i shëndritshëm me tonin që ne zgjellim. Unë vendos t'i jap pak xhizë të lehtë syrit që theksoj rozën. Sfumoj përsëri me ngjyrën kafe për t'i dhënë një definicion syrit. Aplikoj rimelin disa herë në sy për arsye se rimeli është shumë i lëngshëm dhe nuk jep rezultat të menjëhershëm. Dhe diferenca duket. Me pomadën Nabla mbush vetullën. Përra primeri në fityrë. Në këtë mënyrë reduktoj yndyrën dhe fondotinta do të zgjas më shumë. Miksoj dy fondotintat Lancome dhe Yves Rocher, por më parë do të korrigjoj njollat që më kanë në puçrat. Vendos pudrën MAC në fityrë, në këtë mënyrë do të heqë yndyrën dhe ndriçimin e fityrës. Vazhdoj me konturimin e fityrës, përdor bronzerin Bahama Mama dhe për të qenë më precize me konturin, bëjmë të shprehi fityrë.
një penel të pastër për hapë mirë bronzeri. Në këtë mënyrë nuk do të duket shumë dhe do të ngjaj më natyral. Në vënd të blashit përdor këtë bronzer të Kikos. Përsëri me të njëjtën shprehi fytyrë të qeshur. I vendos tek mollzat. Për buzët përdor një buro kakao. Dhe vendosa që lukun ta lë kështu pa ngjyrosur buzët. Make-up i 2 për mbrëmje. Me pudrën e Make-up Revolution Banana bëj konturimin e zonës T që përfshin pjesën undë, ballë dhe mjekër. E sfumoj për të dukur më natyrale. Poshtë syve vendos kafen që përdora më para. E sfumoj. Luaj qerpikun me rimel. Si iluminante përdor The Balb të Mary Luminizer. E vendos në pjesën e sipërme të mollzës, në hund, në pjesën e sipërme të buzës, sipër vetullave. Kjo na ndihmon që fytyra të duket më e bukur dhe në foto pa patur nevojë të përdorim Photoshop. Heq buro kakao nga buzët. Do të shikoj që buzët janë bërë pak me volum. Dhe vendos highlighter. Vendos rosetin mat Leila të Sleek. Të radhë vendosa që ta eksagjeroj me ngjyrën, pasi është mbrëmje dhe duke shumë bukur. Dhe rezultati final. Ky ishte tutoriali i sotshëm, vajza. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer. Bye.